Përshëndetje fëmijë të dashur. E dini se çfarë? Unë mezi kam pritur që të bëj materiale të ardhshme për ju që të mund t'i shihni në ekran. Siç e shihni, unë gjendem në një nga vendet tuaja më të preferuara, pra shkolla. Jemi munduar këtu që të bëjmë ca veprime nga veprimet e shumta që i bëjmë fëmijët dhe të shihni pra se si duhet fëmijët të sillen në shkollë e si nuk duhet. Thank you.
Fëmijë të dashur, në një nga emisionet e kaluara, un kam pasur një pjesë ku bëhet fjalë për drejtshkrimin dhe drejtshqiptimin. Dhe këtë pjesë pra kam vendosur që ta bëj pjesë të çdo emisioni të radhës. Kështu që na ndiqni pra në këtë blok të drejtshkrimit dhe drejtshqiptimit, ku do të shihni pra se si shkruhen fjalët drejt, se cilat fjalë I shkruajmë gabimisht më shpesh dhe si shqiptohen pra fjalët në mënyrë të drejtë. Kënaqeni. Alia Aliu Besniki Besniku Çelësi Çelësi Arat Arat Maca Macja Qeni Qeni Guha
Gjuha. Plaki. Plaku. Gjumi. Gjumi. Gjali. Djali. Lepri. Lepuri. Mësusja. Mësusi. Mësuesja. Mësuesi. Vëllai. Vëllau. Huna. Hunda. Çerpikët. Çerpikët. Hana. Hëna. Kënaqët, e di që u kënaqët, dhe në ndiqni çdo javë në emisionin tuaj më të preferuar, e drejtë apo e gabuar, me mua Drenin në TVM2. Shihemi dhe miru pafshim.